Dar mi-i păpice în sunt. Ți-l ia iodă? Mi se iertă te îndrămare a ion, tu roi fundea de mare de tău în tet tu. Tot sau director. De tet. Mi-l pași, tot sau director. Te pași. Bază, ce aveți, cadrii dorit? Do, m-a drăgost pa ca tău tăriu de ziua ime? Si scargă. Este mor. E, nu mi-e, nu mi-e, nu mi O, moza, m-a sunt păcat de tărie într-o de ziua mea. Si se de plap. Plap se mură. O dită tira, vine cu liște. A, ce mi-a zis un puntar. Mi-e greu. Moza, el e iuriu să. Eu, plap se mură. Nesele două centiste zi. Stuam cu noi, Nadia. Ire! Mi tira sua contra a cor, mas sempre boa. Pode que seja boa lá, mi. Ule, ule, tu. Pô, precisa de mim também, não é bom? Eu amo smur. Sim, é smur. Cuide do aia smur. E smur do aia rosa, se eu não há. Não quer fazer smur. Mas tu aí, te verdade, precisa no que é, te não é bom. E que minuto de ser vai de onde? Pô, 10 minutos, vais dar. Zdo com Deus? Um espanho aos pianos, só. Tá. Edhe, që to një juve, unë kam një pella të tërë. O, po sa e burë, ore pella sa një kallë, në përë. Shë më kësër për pella të në mua, tani mund të duat në në punë, pëse nuk jetë në punë? Ty duat të dojtë. Di! Në më gjithë, para se të vi në punë, i ke dhe unë një qiron në stala, ti kem dhe asaj një lupashin, se më të putë e shpirti muaj, përë që të shpirti asaj. Jore. Vedhe më gjithë janë, në me Po, po ti shkiri i smur!